I fërkojnë bishtin, ai kru hundën, fut ato qurrët n'gojë. Merr kembët, merr erë kembët aty, në të pa pik kulture, pa pik respekti. Ashtu ishte, gjesti, gjesti në qanë. Ata, në tribun. Që kemi? Moj, qysh i tha, e di, më s'më nga mendja, kjo, qysh i tha Rozanës e mi, ti e shet trupin për lojti. Pa i vetën e vetë e ka para i mi që 24 orë rri me brek, për dit, ulet ngrihet, njëherë ve peshqirin, njëherë ve çarçafin, pa pikën e turpit. Po me brek me ja dhe sonde, me brek, brithe aty. Ja dhe me lajetin që u ishe gricët prap me brek. Pa i ka të drejtë moj, se si ka hyrë në një gjem kem të ti. Se këta të produksionit bëjnë dhe ca gjera lëshime. Nuk bëjnë ashtu lëshime. Ti heqin një vrejtje ati, pas një herë. Rozanës i marrin të keqen ata. Nuk i bën dot njeri gjë Rozanës se ishe zonja vete. Rozana i dredh kështu ata, në telt. Të gjithë, si që janë atje ata. Nuk e kanë kapacitetin e saj ata. E, u mundun ata, po mundohen kot, se nuk dinit flisin vetëm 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 që e bënin pastaj. Kur ishin gabim, që i kapte Arbri në gabim të gjithë. Që nga ai Helli, që ai quhen ata Hilli? Kelli. Kelli, që ishte ai, edhe deri te të tjerët. E more vesh. Ajo ishe zonja vetës. Ka qenë dhe është dhe kështu do ngelet. I fërkojnë bishtin, ai kru hundën, fut ato qurrët n'gojë. Merr kembët, merr erë kembët aty, në të pa pik kulture, pa pik respekti. Ashtu ishte, gjesti, gjesti në qanë. Ata, në tribun. Që kemi? Moj, qysh i tha, e di, më s'më nga mendja, kjo, qysh i tha Rozanës e mi, ti e shet trupin për lojti. Pa i vetën e vetë e ka para i mi që 24 orë rri me brek, për dit, ulet ngrihet, njëherë ve peshqirin, njëherë ve çarçafin, pa pikën e turpit. Po me brek me ja dhe sonde, me brek, brithe aty. Ja dhe me lajetin që u ishe gricët prap me brek. Pa i ka të drejtë moj, se si ka hyrë në një gjem kem të ti. Se këta të produksionit bëjnë dhe ca gjera lëshime. Nuk bëjnë ashtu lëshime. Ti heqin një vrejtje ati,